është pëlqyeshme që kur lindë fëmija, dhe më thënë, gjë e parë që veprohet është të merët diçka e ëmbël, shumë hurma, arabe bëhet fjalë, hurma të palmës, jo hurma të shqiptarë, dhe më thënë, për typen nga njëri prej prindërve dhe me të fërkohet goja e fëmijës. Nëse nuk ka diçka tjetër e ëmbël që mund të jetë mjaltë, për shembull. Normalisht duke zbutur pak, pastaj duke alyer fëmijës qjellzën dhe gojën. Kjo është gjëja e parë që i bëhet. Gjëja e dytë që i bëhet fëmijës është që të bëhet një kurban, nëse është vajzë, ditën e 7, pra thehet një kurban si falënderim për Zotin, për mirësinë që i adhuroi këtë fëmijë, nëse është vajzë një kurban. Dhe nëse është djalë, bëhen dy kurbane. Gjithashtu është mirë dhe pëlqyeshme që ditën e 7 të bëhet djali synet, pra të kryet procesi synetlikut, pra i pastrimit. Normalisht kjo është e pëlqyeshme që të bëhet ditën e 7. Po kështu për djalin është e pëlqyeshme që t'i ruhet koka dhe flokët peshohen dhe sa të peshojnë në aq gram argjend i japim lëmosh sadaka, do të thon akt bamirësie për të varfrit. Këto janë ato gjëra që pëlqejnë bëhen. Nëse dikujt i ikën diçka për këtyre, mos harrojmë edhe emërtimin ditën e 7. Pra afati i fundit për emërtim është dita e 7. Nëse dikujt i ikën njëra nga këto vepra të mira që duhet bën për fëmijën, mund t'i bëjë edhe më pas. Për shembull kurbanin, nëse nuk e bën ditën e 7, mund ta bëj ditën e 14. Nëse nuk e bën ditën e 14, mund ta bëj ditën e 21. Pra me 7 ditë. Dhe nëse kalon 21 ditëshi, atëherë mund ta bëjë në çdo kohë. Është e hapur dhe e lirë. Pra 7, 14, 21, kjo është, do të thonë, afati i parë, afati i dytë, pastaj është mbas 21-shit.